Maton që mund mos pajtohet me shalën, nuk e di nëse me vërtet do të gjetë. Vetëm si hipotezë, mund të thotë Matoshi që Serbia nuk e dëshiron asociacionin, por dëshiron lëvizje territoriale, eventualisht që nëpërmjet të arrijë atë nëpërmjet një bazamenti të asociacionit cilë në darinë. Po ju e tini kushtim që Vučiči e ka shpol ka herë, do më honë, për në vejën e ti viti atë që dëshiroj ke me realizu madje edhe për mes një mekanizmi që unë kum qenë prej filimit kritik i ashpër, që në Balkani hapën, atë botën serbe, ju kujtohet se na piharëm sërën. Domon, nëse kjo kohë ndikim të erë... Kjo Balkani hapën shkoj për... Qato që e kumë thonë? Shkoj për... Për atë, po. Për ufla. Për ufla. Problemi është që... Bota serbe, për pas ndikimit, të fuqishëm që e ka në Republika Srpska, po e shtrin nga dalë ndikimin edhe me pjesmaren, me përfshimjen e një kuazi shqiptari, që o Dritana Bazovic, në Malë të Zi, dhe natyrisht... Se që të pretendon... Kuazi shqiptar? Una? Kuazi shqiptar? Po kuazi shqiptar është. Njeri mas pori që e ka në bjamin me vjeqë, që besoj që... Ja, kjo nuk qëndra, kjo. Po nuk qëndron kjo sepse shumë shqiptarve në Medvegj, shumë në Preshevi, ja ka vendos nga një... Jo, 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 të lutëm. Së me ditë sa shqiptarit Mazdoni ja ka vendos skia dhe ova dhe eva... Me dytë shqiptarit në shtetë, ti mund është me ndru mbi amnit. Më falli. Matoshi. E vërtit. Ja, jo, po kjo sakciju në përflasë për faktet. Nuk përflasë ondër, prolla. Skaldzoj prolla në televizion. Që prolla në radio u konë kjo njëherë, 11 natës, për fmi. Po, na përflosim për fokët. Ka dhe në vikend në kanale 10 në mëngjes. Ata dojnë që për mes një mekanizmi, fuqishëm në veri, me shtri ndikimin e qasoj botës sërve, ma honë ne e se kemi hupë Kosovën, sepse për mes që ati mekanizmi, na jemi në Kosovë. E cili ku ka e mekanizmi? Por, do më thonë, Vučiči nuk pe logarit një qështje. Qështja cilën Vučiči asë njëherë nuk pe thotë, se po do me mashtru ajte vetet atje, është që kjo është zonë e kontrolume nga NATO-ja. Dhe Vučiči veç ondra mund me po, në më honë, veriv në Kosovës në kuptimin teritorial. Dhe ku, asni faktur, në fakt, asni faktur, asni faktur, e levant, ndërkomtar, ka deputet, gjatët, majte, budale, qka skale për kuvendet në për parlament e Europianës, po me onë që ata jonë këjtë gjeni, ose që jonë vendimas. Asni ndërkomtar me status nalt politik, ku nuk ka ofru diqka kunder kushtetutës Kosovës, asni herë. As 2015-ta, sepse 2015-ta u konë prerogativa që mas pari i nështërët testit gjukatës, pas taj diskuturën në qeveri a dekretuët ajo. So jelë hopat Albin Kurti kanë qenë fatal. Ka bo hopat pa mendu, pa dije dhe u shku në ngullin Bruxelles. Po flasim, Matoshi, po flasim për ëndrën sërbe, edhe për projektin sërbë. Po flasim, a do t'ishte i knaqër, Vučiči, a do t'a shpalte fitore, asociacioni shumë, Krstiqin që ne kemi këtu për të win-win situation është, kur Sërbia do t'a mirë të asociacionin, të cilë Vučiči në Beograd, në Novi Sad, në Nish, Halil, Požarevc, do t'mund të thoshte e kam bërë Republika Sërbskën. Ndërko që Kosova do t'a merte, do t'a vullës të shtetësin me një varforme. Gjdo model kushtrim i Evropian për regionalizim ose për të kësi mekanizma shtes që për quen të ashtë një 17, po thujnë që janë, në më honë, Serbia, do të se tash aktualisht e monë maksimumin, e kërkon Republikë Serbska, që po thëtë krenarje, krejtë na, këmi thonë, nëndë në parë, këmë në zupër, i këne kësoj drovë në kësoj zonjës Vujiqiq. Ajo është Republikë Serbska, sepse shkruat që kur bërën nga Konstitucioni Serbisë, jo nga Republika e Kosovës, nga Kushtetuta e Republikës. Aja asoacion duhet me posë omen, juridike Kushtetutën e Kosovës, dhe me bëru nga Konstitucioni jonë. E jo, mirë po, dëmonë, ajo nuk shkrip, nuk dhesë. Kosova është liru. Kosova ka kryu pavarësin e vetë. Kosova mundet, dëmonë, veç me Serbia, në kitë rast, mundet me nahu për kohë. Dhe, nëse Amerikanë dërhyjnë, ma fuqishëm, dhe vendoset për një asoacion të ndërmjetë, që shpothërim na krejtë, 2015 që me redaktim, gjithë një për thëmë tonë, me shtinë në suozat të përputhjet plohet me kushtetutën, atëherë, ndonë se kërë është i nështërëve të ligjeve të Kosovës,
pushtetuse Republikës Kosovës, Serbia prap ka me shqit në Pozharevs nisën Leskoc, si fiturë të soj, edhe si një pjesë, si një mekanizm të botës serbe. Ajo nuk mund t'i mja nëllë që shëshet ajo. Po. Se s'mundesh. Po problemi është që me rëndësi është që kjo që ti me idhon atut e drejta, si Republikë e Kosovës, e jo Serbia. Me ta pyës tani, ta pyës gashin diçka, ta pyës gashin... U pajtoha me qëllakun, ma erët, s'ka problem. Pajtoha me qëllakun, ma erët, s'ka problem.